Obliegt mir Poetik mit Titeln Long Nespiert, er Autor in Wissensengo, und Botu an Witten Dümienizet Nespiertestapin, Botu SF Dalen Präsent. Redaktor der Libre ist Regisseur in Jörg Bilbilerin, in der Sa Rezensent, der Schützimen Prathanes der Libre, Kabur Professor Dr. Besim Muhadri. Poesie, die an Poesie sind Dien Kohos, der Sipulsi Kohos, Botimi është një botim dinjitoz i cili nuk është thjesht vetëm se zbulon shpirtin njerëzor, por edhe ai hulumton dhe e gjikon atë në raport me kohën dhe raport edhe me zhvillimin e shoqërisë. Vëllimi është botuar 3 muajt e fundit dhe ai është shpëndar dhe ka patur sukses.